Kandidati LDK-s për kryetar të Ferizajt Marem Sfarqa fushatën për raundin e dytë të zgjedhjeve e nisi me banorët e fshatit Bibaj, fshati Vjetër, banorët e Sojevës, Dardanis dhe të Mirosalës. Sfarqa para këtyre banorëve u shpresën djeti lumtur që gjatë mandatit të tij 4 vjeçar ka arritur të krijoj një klim të mirë për qytetarët e në veçanti për bizneset, duke premtuar kështu investimet të tjera në Ferizaj nëse arrin të fitoj edhe mandatin e dytë. Ne në projekcionet që kemi për zhvillim për të ardhmen 4-vjeçare, do të punojmë për zgjidhjen e problemit të ujit pijes për të gjithë banorët. Gjithsesi, ne do të punojmë për ndërtimin e grumbulluesve të ujit, ujblendësve në krypjen e nërëndimes dhe në fshatin, mes fshatit Mirash dhe Fusht Madhe, mënyrë që ne të krijojmë edhe mundësi jo vetëm për ujë pijes, por edhe për ujë industrial, për t'i hapur më vonë rrugë dhe investimeve kapitale që vijnë nga realizimi projekteve nacionale, siç janë hidrosistemi i Lepencit për zgjidhjen e problemit të ujit, edhe të pijes, edhe ujit industrial, po edhe ujit për ujitje të tokave bujqësore. Gjithashtu ne presim që brenda këtij mandati të merremi ekskluzivisht edhe me ndërtimin e fabrikës për trajtimin e ujrave të zeza. Unë po ashtu ju premtoj që ne në komunën e Ferizajt jemi para fillimit të ndërtimit të parkingjeve nën toksore se rezultati partneritetit publiko-privat, i cili projekt ka kaluar tashmë edhe në komisionin ndërministror duke marrë dritën e gjelbër. Unë jam shumë i sigurt që Ferizaj brenda këtyre viteve do të ketë një pamje krejtësisht të re dhe në të njëjtën kohë do të jetë një qytet konkurent për Prishtinën dhe Shkupin. Sfarqa në këtë takim foli dhe për rastin e publikuar në portale të blerjes së votës nga ana e shefit të protokollit të tij, duke u distancuar nga kjo praktikë, siç tha ai, e instaluar nga PDK. Praktika e blerjes së votës dhe vjedhjes së votës, si edhe kompenzimit të shërbimeve për vota, është një praktikë e cila ka ardhur ekskluzivisht në tregun politik të Kosovës nga Partia Demokratike e Kosovës dhe nuk është as formë, as kulturë dhe as traditë e lidhjes demokratike, po shpresoj as e aktorës blerja e votës. Unë ju ftoj që të gjitha votat që i kemi, t'i kemi votat pastra. Unë nuk e dëshiroj votën e blerë dhe jam kundër asaj. Sfarqa në këtë takim me banorët e këtij rajoni tha se nëse arrin të udhëheqë edhe një herë me Ferizajn, do të angazhohet që të rritë zhvillimin ekonomik. Ai në këtë bim kërkoi mbështetje nga simpatizantët e partive që nuk janë në garë, duke vënë theksin tek simpatizantët e vetëvendosjes që të mbështesin atë në zgjedhjet e 19 nëntorit.